E rëndësishme në këtë pik është të theksojmë hipokrizinë e kësaj zonjës, që erdhi duke na thënë, na treguar një lirmet, që nuk mban dot flamur amerikan, ndërkohë që mblidhte goma me Adriatikun, nxirnin goma nga detit, po aty nuk ja linte flamurin amerikan në miting dhe sot dashuri për Ilirmetën. Sepse bën mund të jetë kjo që ke me rak ti për diversion në opozitë. Jo, nuk e kam me rak un, po unë ashtu e lexoj dhe un kam mendimin tim. Kryesore është thua që kjo zonja i tregon shqiptarëve të vërteta hipokrite. I flet me gjuhë hipokrite. Sepse bën pastaj pak rëndësika, ne jemi mësuar. Sali mirë, Sali keq, Iliri mirë, Iliri keq, si ado punat.